Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj dhe zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj firmosën një marrëveshje bashkëpunimi me presidenten e Bankës Europiane të Investimeve për furnizimin e Tiranës me 24 orë ujë. Zëvendës kryeministri Ahmetaj u shpreh se marrëveshja e sotme është një projekt që do shërbejë rreth 1 milion banorëve. Është një nga marrëveshjet më të mëdha, 144.5 milion euro. Komponenti i dytë është infrastrukturor. Dua të ndaj me qytetarët e Tiranës që gjetja inxhinierike e unazës së presionit në Tiranë është fantastike. Dhe me këtë investim kaq të madh, praktikisht gjithë infrastruktura e ujësielësit të Tiranës modernizohet. Ndërsa kryebashkiaku Veliaj tha se 6 vjet më parë, Tirana ishte me 6 orë ujë dhe tani është me 17 deri në 18 orë ujë. Dita me natën me atë që gjetëm, ku i ngjande më shumë një kulluse të madhe makaronash ku uji videj rregullisht, makinat lashën rregullisht me ujë të pishëm, misri ujitej me ujë të pishëm. Fillimisht u deshin të rikuperonim humbjet, të kishim një ndërmarrje që ishte më eficiente, një ndërmarrje që nuk ishte një parking militantësh, por një ndërmarrje që realisht kishte një mision për të shërbyer dhe sot mund të them me krenari të madhe që ndërmarrja ka jo vetëm performancën më të mirë në Shqipëri në një problematikë shumë të madhe të ujit të pishëm në Shqipëri, por është sot një ndërmarrje që ka arritur të paguaj kreditë marra, qoftë ajo për Lana Bregësin apo kreditë që ne kemi me Berzhin, po dhe një ndërmarrje që është më shëndosh financiarisht. Projekti furnizimi dhe shpërndarja me ujë për Tiranën ka për qëllim të kontribuojë në përmirësimin e kushteve të jetës së rreth 800.000 banorëve të kryeqytetit.